Po dhe s'ka mbaruar disa. Po s'ka mbaruar jo, po ta bëjnë nga stile deri atë këtu bie. Allah. Hajde pa shkrim, me këtë krevat vetëm. S'do të ndodhë gjë. Po të besoj më. Hajde shkrim shtrina, shkojnë në gjumë. Ka mundësi të fiken dritat, rrek. Dhe këto do vinë zgjidhin krevat, ndoshta. A kupton? Se kur kanë ardhur në fillim, këto kanë thënë, ja ka shpjeguar i kujt është ky krevat, i kujt është ky krevat, i kujt është ky krevat, dhe ato nga krevatet që ne jemi në gjumë, mund të vinë, mund të fiken dritat tani, mund të zgjedhin 1 2 3 4. Po se se harrova ja bre tash. Po s'gjë gjë më Ilir, se nuk të tani. Ore do thësh ti vllai i madh Ilir mbaron loja dil jashtë. S'ka maru pra. E po. Ne mund të shtrim në krevat tonë, secili. Po jo, bre, është tjetër gjë. Po ça të gjej më për m'u shtri krevat tënd? Ore, s'dua të bëjmë zonë punë tash. Po si s'mo zonë njeri, jo Ilir, se kjo është pa lidhje, ça zonë? Po që është dhe kjo? Ore, kështu, i Po jo, o shpirtit vllait, se zonë me qenë, kishin ardhë më provoku. Hajde shtrim krevat tënd, ta provoj. E unë gati jam, unë ligën pres. Po vjen edhe ligja, do shtrihemi të gjithë. Hajde, hajde ta provojmë, po, po, pse duhet, ma, ma thuj dhe pse duhet Ka mund, shiko, kur kanë ardhur në fillim kanë pyet këtë secili këtë është krevati. Kush, këto? Këto. Këto që Tani, tjetra, Brikena ka, më ka prek syrin me dorë, që thotë, do të mbyllim sytë. Pastaj, ka shku ka mbyll derën kryesore, që do të Mirë, mirë, dëgjo ti, dëgjo. Tani, ta provojmë, fiken, ndoshta fiken dhe dritat kur jemi të shtrirë me sytë mbyllur. Dhe këto do vinë zgjedhin, 1, 3, 4, 5, 5 veta, rrak te dhoma tjetër. Dhe, dhe këto do shtrihen te krevat, tjerë do shkojnë te dhoma tjetër. Mirë pafshim. Nuk është fare, si s'është kjo, fare. Po mirë, që do bësh aty në tualet? Po kish, do vish edhe ti? Erdha, hajde ikim gjimi. Nuk do të gjë, dhe janë shtrit gjithë krevatet. Por zotin e mos, s'po të Nuk po të gënjej, fare. E ka, e ka heq elementin e. Do me të po be. Që s'po më s'po më gënjejnë ti, po tani, apo Rozin, a më do që mua ata, hyra në banjë. Po ju më ishte kot pa lidhje, më do që më do që më neta në vend edhe s'bo Si ishte kot mu? Asnjë gjë s'më bën. Ma shlu shapkën, po e mora, mirë se mora, nuk e mora. I kam punë time. Ç'pu kemi ne me mu marrë me të sport? Mu shtri krevat tatë, ke problem? Edhe ti, ke problem? Po merr birrën hajde. Hajde Lili ikim bashkë. Vjen Lili më përse janë këtë krevat të prit. Hajde sa, nuk dele, kam një orë, po kam dy orë këtu. Po ik bre ik. Ik o ik. Do vish? Ja është kurs. Nuk vi. Shiko, nuk vjen. Për zotin e madh nuk ka nuk Po jo për tani unë s'e kam në ty tani. Kam bo katër veprime të tilla që ka mundësi të jetë 99% loja. Si? Mund të jetë 99% kjo është loja e këtyre. Ne dhe ne kemi hipotezë, po thot Armiri që është hipotezë e jonë banorëve që këto kanë qef gjejnë gjithë banorët krevat. Ne po të mbyllim sytë mund të fiken dritat rrak, sikur jemi në gjumë. Ore ata kanë 3 orë që kanë hyrë shtëpi dhe kanë drita ata. Po pra, ore po. Ata po lotin vi vi vi. Ato 3 orë kanë treguar çfarë lojë duhet bëjmë ne. Që të plotësojmë lojën që ka thënë vëllai i madh për këto. Në momentin kur t'i gjeni krevat të gjithë, me sy mbyllur, jepini shpjegime të vogla që këto ta kuptojnë. Dhe zgjedhin ca banorë ndoshta. Kaq është, e kuptove? Ore, po hajde mos e zgjidh.